Përshëndetje, miqtë të dashur. Tema për të cilën do flasim sot është rreth simbolikës së luleve që zgjedhim për dhuruar. Ndërsa dërgimi i luleve dikujt me siguri do t'i ndriçojë ditën, ndonjëherë ju dëshironi të jetni pak më specifik me mesazhin që doni të dërgoni. Ktu hyn kuptimi dhe simbolika e luleve. Në vend që të zgjidhni një buqet dhe ta quani të mirë, merrni një moment për të menduar për kuptimin e secilës lule. Çdo lloj dhe ngjyrë lulesh ka një kuptim unik, qoftë miqësi, pasion, falje apo simpati. Duke mësuar pak më shumë rreth simbolikës së luleve të ndryshme, mund të dërgoni një kompozim lulesh që përputhet me mesazhin që synoni të dërgoni. Çfarë simbolizon një lule në vetvete? Me lulëzimin e tyre shumë gjyrësh dhe të bukur, lulet shpesh shihen si simbole gëzimi dhe kënaqësie. Megjithatë, llojet dhe ngjyrat e ndryshme të tyre sillin kuptime unike. Disa lule shihen si simbole të miqësisë dhe pastërtisë, ndërsa të tjera simboli pasionit, dashurisë e të tjerë. Do të ndalemi tek simbolika dhe kuptimi i luleve sipas ngjyrës së tyre. Çfarë simbolizojnë lulet e kuqe? Nëse po mendoni se trëndafilat e kuq simbolizojnë dashurinë, keni të drejtë. Megjithatë, lulet e kuqe nuk simbolizojnë vetëm çdo lloj dashurie. Janë simboli dashurisë dhe romancës pasionante. Krahas lidhjes me pasionin, lulet e kuqe mund të përdoren edhe si simbole guximi dhe respekti. Çfarë simbolizojnë lulet roz? Ndërsa të kuqet simbolizonin dashurinë dhe pasionin, lulet roz janë gjithashtu simbole të dashurisë, por që lidhen me llojin e dashurisë besnike midis prindërve dhe fëmijëve apo miqve më të mirë. Lulet roz shihen gjithashtu si simbole të lumturisë. Çfarë simbolizojnë lulet portokalli? Me nuanca të ngrohta dhe të ndritshme, lulet portokalli shihen si simboli energjisë. Nëse jeni duke kërkuar të ktheni humorin tek dikush kur ai ndihet i mërzitur, një buqet me lule portokalli mund ta bëjë këtë gjë. Çfarë simbolizojnë lulet e verdha? Mund të hidhni një sy, një buqete me lule dielli të ndritshme ose një kompozim me gerbera të verdha. Dhe nuk është për t'u habitur që lulet e verdha janë simbol gëzimi. Duke qenë se janë të lidhura gjithashtu me miqësinë, janë një mënyrë e shkëlqyer për të ndriçuar ditën e një shoku. Çfarë simbolizojnë lulet e gjelbra? Lulet jeshile nuk janë aq të zakonshme në fakt sa lulëzimet e kuqe apo të verdha, por kjo nuk do të thotë që janë më pak spektakolare. Këto lulëzime të qeta shihen si simbole të qëndrueshmërisë, rritjes dhe shëndetit të mirë. Kjo do të thotë që buqetat e gjelbra bëjnë dhurata të shkëlqyera kur dikush po kalon një ndryshim të madh, siç mund të jetë lëviza në një shtëpi të re apo diplomimi nga shkolla. Çfarë simbolizojnë lulet blu? Edhe pse janë të rralla, lulet blu janë simboli paqes dhe i qetësisë. Çfarë simbolizojnë lulet Leila? Për shkak të natyrës së saj, dikur të rrallë dhe të shtrenjtë, vjollca ende shihet si një simbol i familjes mbretërore dhe nuk është ndryshe me lulet e purpurta. Lulëzimi i livandës, si dhe trëndafilat, shihen gjithashtu si simbole elegance dhe admirimi. Çfarë do të simbolizojnë lulet e bardha? Ndërsa ngjyrat janë të këndshme, nuk zëvendësojnë bukurinë e thjeshtë të luleve të bardha. Mund ta dini tashmë se e bardha përfaqëson pastërtinë dhe nuk është ndryshe kur bëhet fjalë për lulet. Të gjitha llojet e luleve të bardha janë të lidhura me kuptimet e përulësisë, pastërtisë dhe pafajësisë. Le të ndalemi pak tek simbolika e luleve më popullore. Ashtu si çdo ngjyrë sjell një kuptim specifik, po ashtu edhe llojet e luleve sjellin një kuptim specifik. Do të flasim për simbolikën e krizantemës. Në Kinë ato janë të lidhura me jetëgjatësinë dhe rilindjen, por në disa vende europiane shihen si simbole respekti për të vdekurit, kështu që zakonisht përdoren si lule përkujtimore. Simbolika e orkides, si një bim mjaft e njohur, janë një shtesë mahnitse në shtëpi, zyra apo vende të tjera. Por, keni menduar ndonjëherë për simbolikën e tyre? Kuptimi i tyre ndryshon nga vendi në vend, megjithatë shpesh shihen si simbole të pjellërisë dhe dashurisë. Simbolika e margaritës, meqense ka shumë lloje të ndryshme dhe ngjyra të ndryshme të margaritës, është e vështirë të përkufizojë një simbolikë e tyre, por ato lidhen kryesisht me pastërtinë, lumturinë dhe fillimet e reja. Nëse shikoni kuptimin gjatë epokës viktoriane, do gjeni këto lule të vogla që lidhen me dashurinë dhe besnikërinë e thjeshtë. Nëse do të pyesim se cilat lule përfaqësojnë dashurinë, ajo lidhet më shpesh me trëndafilin e kuq, por jo vetëm.
Karafilat gjithashtu janë simbolit të njohura të dashurisë. Me ngjyrën roz, që tregon dashurinë ndaj një partneri ose nëne, dhe e bardha simbolizon dashurinë e pastër. Sigurisht që ka dhe shumë të tjera të cilat simbolizojnë dashurinë. Karafili bardh, krizantema e kuqe, gardenja e tjerë. Cilat janë ato lule që përfaqësojnë miqësinë. Dërgimi një buqete për një mik të veçantë në jetën tuaj është një mënyrë e bukur dhe e mentuar për t'i ndryçuar ditën. Mund të zgjedhim këtu trëndafilin e verdh ose lulen iris. Cilat janë lulet që përfaqësojnë forcën, pavarësisht nëse është për dikë që shërohet nga një sëmundje ose për dikë që po kalon një periudhë të vështirë në jetën e tij, një buqetë me lule mund të ndihmojë vërtet ta bëjë këtë proces më të gëzueshëm dhe më të thjeshtë. Kjo veçanërisht është e vërtet nëse në këtë buqetë ne përfshijmë lule që simbolizojnë forcën, siç janë gladiola apo orkideja. Të gjitha lulet janë të bukura në mënyrën e tyre të veçantë dhe secili ka të preferuarat e veta. Disa vlerësohen veçanërisht për kuptimet e tyre të bukurisë, dhe këto janë amarilis, lule e qershis, margarita, hibiskus, zantedeske e të tjerë, cilat lule përfaqësojnë lumturinë. Këtu të veçonim anthuriumin, dafodilin, trëndafilin e kuq dhe të verdh, gjithashtu dhe gerberën. Cilat janë ato lule që përfaqësojnë fatin e mirë? Ka shumë raste të veçanta kur mund të dëshironi të uroni dikujt fat të mirë, si në fillimin e një pune të re ose në diplomimin e tij. Mund ta bëni këtë përmes një buqete duke zgjedhur lulen e diellit. Kur dëshironi të shprehni ngushëllimet tuaja dhe të zgjidhni një buqetë që do të përfaqësojë ndjenjat tuaja, lulet të cilat janë mirë të përfshihen janë statiçet, zambaku, trëndafili i bardhë dhe koral, krizantema dhe gladiola. Për ta përmbledhur, lulet shprehin atë që se thon dot fjalët, kështu me pak vëmendje mund të përzgjedhim ngjyrën dhe llojin për të thënë atë që duam përmes tyre.